Forcën e Ervinit nuk e ka askush. Fort. Edhe Ervini nuk më poshtet. Ky është një fat. Do të thënë, në qoftë se një jetë e ka pasur ai të vështirë që nuk rende dot asnjë shërbim, sot Ervini i kryen ato shërbime. Edhe kështu siç është tash. Që është më Walker, edhe ca ditë, edhe ca muaj. Pastaj po kam pasur edhe ndihmat shumë të madhe nga Ministria e Shëndetësisë. Gerda Manaselio për mua është ishte e gatshme. Zot. Njëkohësisht edhe Albana Koçiu në ditën më të bukur na prur rinovimin pa neve shkuar, e kupton? Për këtë vit për trajtimin në Turqi. Ervin ti je i thyrë më fat shumë. Ervin ti je emocionuar? Po. Kur dëgjon të gjitha këto ti, tashmë e di historinë e jetës tënde, e di të gjitha etapat e tua. Shikon është ai Ervini atje, shikoj që Ervini atje. Boll tash, mjaft. Pusho. Ti je shumë mirë. Ai i fortë. Je shumë mirë. Është i fortë. Edhe tash na janë rinovuar letrat, sigurisht që hapin më të madh e kishim në memorial të spitali Fierit. Ajo çfarë ndërlyrje ka kryer Ervini deri më tani? Ka bërë dorën, siç e thash, edhe zgjatjen e fumorit të këmbës.